Po vazhdojmë të jemi me 21 gradë, faleminderit gjithë juve që jeni duke u shoqëruar me ne. Për ata që nuk kanë qenë prej fillimit, ju them dhe u rikujtoj që të mërkurave ne po shëtisim në për qytetet të bukura të Shqipërisë, po ashtu edhe të Malit të Zi. Jemi tek Vlora këtë javë dhe do të shohim intervistën me Silvën, po më edhe këngën e saj më tre bashkëpunimin me Dafin. E do të kalojmë tash tek një këngëtare tjetër, një vlonjate tjetër, e cila është edhe shumë e ëmbël për t'u pa, edhe shumë pozitive në muhabet, por edhe mjaft e kërkuar dhe suksesshme në muzikë. Detajet na e shpalos tani. Dhe bukuritë e Vlorës dhe duke folur për karakteristikat e saj, normalisht që ndalemi për të bisedu me miqtë tanë të cilët vinë nga ky vend dhe një purë vlonjate kam afër, cilën dua t'ua prezantoj edhe juve dhe t'i them faleminderit për kohën që gjeti për këtë intervistë, është Maja Likaj. Dashur, faleminderit për kohën. Faleminderit dhe për ftesën. Tash kështu një purë vlonjate. Po, tani ande jam, kështu që duhet me qenë puro. Keni lidhjet veçantë me Vlorën, ndonëse ke ikur vite më parë, por sigurisht këto vizitat bëhen hir pas here. Shumë lidhje, deri është një temë që zoja ta filloja me këtë për këtë arsye, që deri para disa muajsh kanë jetuar prindërit e mi, edhe kanë vetëm disa muaj që nuk janë më në jetë, kështu që për atë arsye kam shkuar shumë shpesh, plus pastaj për aktivitetet e mia. Këto lidhjet që kam patur edhe që i kam dhe do t'i kem ende, është origjina ime, janë fansat e mi, publiku im edhe plus deti i bukur, i pastë, natyre i bukur, tani e kemi bërë edhe më të bukur akoma. Doja ta nis në këtë mënyrë asesi, por du të flas pak për periudhën e fëmirisë tënde, në kohën kur u rrite. Kur u rrite aty dhe u shkollove, si e kujton fëmirin? Unë kam patur një fëmiri shumë të bukur, e kujtoj fëmirin time me shumë kënaqësi. Jam rritur në një familje me shumë dashuri, me prindër që duheshin shumë me njëri-tjetrin, që na dhuronin shumë dashuri, me familje madhe, jemi 6 fëmijë, unë isha e vogla dhe çike përkëdhelur nga të gjithë, si gjithmonë fëmijët e vegjël përkëdhelen veç kësaj, aftësitë mia si edhe shumë fëmijë të tjerë në fakt, për të recituar, për të kënduar, për të aktruar, përgjigje batutat lezetshme si fëmijë mbaj mend veten tim gjithmonë përkëdhelur dhe nga ambienti të rriturve, edhe në kopsh, në shkollë, para njerëzve, edhe më thënë kam patur një fëmijëri vërtet shumë të bukur edhe ju uroj gjithë fëmijëve të kenë fëmijë të rritin. Fëmija për të qenë i lumtur do dashuri dhe unë këtë e kam patur edhe vjen mirë për të. Kalove një fëmijëri të lezetshme atje me këto lasrim lezet të që po i përmend, si një fëmijë pak më i lastum, më i voglish po tregon, por erdhi një periudhë kur ti i ku lasrime duhet të filloje të punoje më tepër dhe të studioje. Një periudhë ka qenë pastaj nga unë jam rritur në fshat, kam bërë shkollën mesme në qytet, dhe por jetoja përsëri në fshat, dhe kur kam ardhur në Akademinë e Arteve në Tiranë ishte tani një vend shumë i vështirë për t'u arritur nga pozitat e mia, nga ana ime sociale ku unë isha, por faleminderit aftësive të mia unë fitova atëherë edhe në një ambient vërtet të panjohur nga ana ime. Unë isha shumë me pastë, shumë me virgjë, shumë nuk e njifja këto pjesët e intrikave, gjërave që janë zakonisht gjithandej edhe tani, por më duk një periud, më duhe një periud shumë e shkurtër, të e brënda 6 muaj u bëra pjesë
e metropolit, të themi. Dhe fatmirësisht edhe aty, përveç sakrificave, gjëra ekonomike, e dim që nuk kanë qenë aq asnjëherë aq të mira, por fal dashurisë time të madhe që kisha për aktrimin, edhe për këngën, por u mora drejtimin e aktrimit, dhe natyrës time me kërkesa, unë isha shumë mirë, ndjesha shumë mirë, isha shumë mirë në profesion, në shoqëri, unë shoqë Zotit, si që jam me bardhë dhe kam edhe shpitin e bardhë, kështu isha në rregull, domethënë, edhe mbarova mirë. Ka qenë prapë edhe ajo periudhë me fillime pak një përshtatshmëri në një ambient të ri, por shumë mirë si përfundim. Fillimet për pjesën edhe për tekën e aktrimit të shkuan mirë, arsa të të mbajtën aty në universitet më pas. Të nga halli dhe aty. E di si më kanë mbajtur, se ishte vërtet shumë vështirë, nuk kanë dhe prindit e mi kanë qenë shumë inteligjent, shumë të mençur, shumë të mirë, por nuk kanë qenë me shkollëra, me ku ta diun që të kishin miku, shokun atje këtje, ne çani vetë me fëmijët. Edhe kur mbarova, ashtu siç e fitova dhe shkollë vetë, kur mbarova luaj një pjesë e mitologjisë lashtë të Greqisë, Lizistrata. Dhe duhej një rol të cilin pedagogët kishin besimin që mund ta bëja vetëm unë. Por ndërkohë unë mbarova aty. Dhe thon, çfarë do bëjmë? Duhet më thoni mua. Thon, po si më thash vi? Po më morë si asistent pedagoge patjetër. Kështu që ishin rënë edhe ata dakord, okay. Edhe po një semestër, pastaj unë ikam në Gjermani te një atëherë mikja ime gjermane, e cila kishte vizituar Shqipërinë goxha shpesh, dhe njifeshim, por nuk ishim edhe aq shumë mikesha, mikesha si ai atëherë, dhe ajo më kishte njohur në një si publik në një nga shfaqjet në shkollë. Por ajo dinte shqip. Dhe shkoj atje për pak kohë, nga pak kohë fillova studimet. Do mendonte se kemë mbet aty. Si? Unë kur shkova për ndaj 2-3 muaj. Dhe u bën nga 2-3 muaj, 2-13, 20, 300 muaj, 14. Çka të mbajti në Gjermani? Në Gjermani, ti me si qert, fare, më kam bajtur mirë njoja e kësaj zonje, e cila nuk ishte fëmi, dhe ajo u lidh shumë me mua, edhe unë gjithashtu, por unë kisha një familje shumë të shëndetshme, prindër, motra, vlla, një përmbesa. Dhe mirëpritja që më bëri ajo, mundësia që më dha për të ndenjtur, unë fillim doja të rja dhe ca ko, të bëja ca lek, në fakt, jo të markat. Jo për shumë ko, ajo më dha mundësinë unë të jetoja tek ajo, të studioja, ato ishin edhe aftësit e mi e kuptohet, sepse studimi nuk ta bën ajo, por mi krijoj këto kushte, që unë se do doja të rria, dhe pastaj lidhja jo nuk bësh shumë e ngusht, dhe ngella me një këmande, me një këte, se të them, sepse thjesht, edhe u futa një jetën gjermane, edhe më vite keq, më duke si kur po, e tradhtoja këtë njëri shumë të mirë dhe me shumë virtyte kjo zonjë, do me thënë. Edhe sot ajo është mamaja ime adoptive, dhe i kemi marrë dhe njëtë njësoj si kemi patur, njësoj si me prindit e mi, pa marësi se unë tani jetoj këtu, po fëmijë dikur i kemi nga prindit gjithande, ose jo varet nga rethanat, nga kushtet. Kështu që... Po me gjuhën e dje, apo si u gjithë? Jo, gjuhën s'dija sa as be, thonë ata. Në gjuhën nuk e dija, e mësova aty, me njeru në u ingranova dhe fillova jetën time prap aktive aty, fillova direkt kurs të gjermanishtes, ndërkohë fillova të këndoja për shqiptarët që ishin pjesa ndërmuese e Kosovës. Me njëherë, do më thëmë, direkt unë anën time sociale kam mulluar vetë, do më thëmë, nuk kam pritur nga dikush. Dhe kështu pasaj fillova me shkollë, me punë, me këngë, me teatr dikur, gjermanisht, me një film e kam luet dikur, çdo të shtunë kam kënduar në aktivitetet e shqiptarve, kërësisht dijet publiku në Gjermani, edhe në Austri kam kënduar, edhe në disa vëndet të diasporës. Kështu duke u rritur edhe duke u rritur edhe nga ana profesionale në të gjitha këto drejtime, qoftë me shkollë, qoftë me gjuhën, qoftë me punët që bëja nga fillimet, të kënduaj nuk e kam dalur kur, pastaj edhe punë të tjera të ndryshme, edhe përkthime, edhe punë të thjeshta në fillim në fabrikë, gjithçka, domethënë, gjithçka që duhet të bëjë njeriu për të qenë krenar me veten e tij. Lodhje pa diskutim, sakrificë, nuk është e thjesht, munges familje, munges njerëzve të tu, misia jote, si do qoftë në një vënd të huaj, sa do që të bëtë, nuk është e njëjta, sepse nuk e kam përkotu në atë këngën guri rënd në vënd të vetë,
se nuk shkova atje unë mosh 5 vjeç. As në 18, por në 23 do të thot, ti ishe i formuar dhe pasaj shkoj edhe nga zero, tamam nga zero. Por njerëzit kur duan të jetojnë edhe të punojnë edhe të arrin diçka, ma mendja që nuk edhe nëse të shtojnë, ngrihen prapë dhe vazhdojnë. Domethënë, edhe un jam një natyrë që nuk i them dakord humbjes, domethënë un humbjen e quaj përvojë. Edhe shtys për të ecur më tej. Pastaj erdha në atëre. Isha shumë e njohur aty për publikun, kisha shumë publik punë, qoftë me shqiptarët, në të këndua qoftë me gjerman teatër. Fillova, thash duhet bëj një albumin tim patjetër. Thash kështu nuk shkon më. Vinë në Shqipëri dhe bëj albumin tim të parë. Kur erdha me mendimin që të bëj një album siç e kisha treguar atje, me ca më moderne, me ca më ballkanike, me një dy vlonjate, për se në Gjermani për hirtës vërtetës nuk ishte shumë kërkesa për këngët e jugut. Vi këtu edhe natyrisht trokaste miku im që kishim mbaruar bashkollën, ai për kompozicionun për aktrim, Adrian Hilat, i cili është sot ende kompozitori im. Edhe i shumë të tjerëve, po flas për veten. Edhe i them kështu duhet të bëj tani tash një albumin tim dhe kam këto mendime. Më thot okay, shumë mirë, sepse ai dinte aftësitë mia dhe bën dhe prova më tash. Dhe thot ideja është tani këtu para 10 vite gjysmë është ky muhabet fiks tani në ver. Shumë në mod janë këngët folk të jugut. Dhe nëse do që të bëhesh shpejt emër, për mua përqendrohu më shumë tek këto, mos e shpërqendrova mendjen e publikut në disa zhanre, por vetëm në këto. Tash, patjetër që duhet ta besoj sepse ishte një njerëz shumë i suksesshëm dhe ishte këtu po. Kështu që ato po normal që këndoja, bukur, dhe thash okay, dhe fillova me edhe kisha edhe disa këngë të tjera paksa të melosë të ndryshëm, por kryesisht të jugut. Dhe filloi albumi im parë, u quajt Lege Lege, si titulli një këngë kam dalë me kalë aty si kapedani, si vlonjate. Dhe pati shumë sukses. Për një muaj unë filluan kërkesat, filluan koncertet e mia të para me nga albumi, do me thënë, nga publik tjetër. Koncerti i parë ka qenë të këshitarë tanë Athinë, shumë i sukseshëm, me absolutisht fillova shumë për sëmbarit, u shitë shumë mirë albumi, dhe tani, unë nge si që kur ika në Gjermani, kur shkova, i thonë jo nuk e kisë si kime vrap, kur shkova në Gjermani, shkova me mendime pak ko dhe ndeta shumë ko. Edhe kur erdha këtu, erdha për të bërë një album për pak ko, edhe u bëm prap shumë ko. Nga ti dhe në kim, po të shkosh për pak ko, këndo ngele. Do filloj të mësoj kinesh. Si duket kështu. Të qindë shme si natyrë. Po, me, për shtatë shmerin e kam, janë ca gjërat e lindura. Por këtu unë ndjehem më mirë. Donë se unë jam shumë shpesh jashtë, gati çdo weekend jam jashtë me aktivitete, por baza ashtu, këtu është prodhimi, këtu është unë mundem këtë punë ta ndjek, i kam mundësitë mia sociale ta ndjek edhe nga Gjermania. Por këtu kam kryer edhe jetën time private, kam bashortin tim, më pëlqen tani më shumë këtu. Më të ndihem në një farm, jo në një farm, ndihem më mirë, njëri ose ndihet më mirë ose ndihet më keq. Unë ndihem më mirë edhe kam luajtur edhe teatr me këtu. Për pasionin tim, për profesionin tim pa, dhe edhe aty kalova shumë. Edhe një pikë që pasi që u këtheve në Shqipëri, bërë albumin dhe filluan kërkesat të rriten shumë, edhe në përfundimin që duhet të përkushtohesh më shumë në këngën se sa me aktrimin, edhe pse po e përmend që her pas here. Fokusi mandej ishte tek muzika. Tek muzika, sepse unë u bëra një këngëtar profesioniste në Gjermani. Nga një aktore profesioniste në atë unë bëra një këngëtar profesioniste. Do të thotë, unë 14 vjet kam luajtur dy role në teatr, një në një film, dhe gjatë gjithë kohës, veç aktiviteteve tjera, shkollë, puna tjera, unë kam kënduar. Dhe kjo nga ana rrethanore. Arsyeja tjetër është se në këtë profesion unë nuk kam nevojë të më marrë dikush dhe të më çoj në punë, të më pranoj dikush në një X punë, në një X institucion. Unë jam vetë shefe e vetës time, prodhoj dhe shes vetë. Kjo është për anën e biznesit, që e kam disi e drejtoj vetë,
që e kam edhe më të thjeshtë, sa të drejtojnë tjerë, sepse ka shumë rrethana. Tjetër arsye, nga ana ekonomike, është shumë më mirë se sa teatri dhe filmi, të paktën momentalisht dhe në këtë periudhë, të gjatë gjithë kësaj kohë. Kështu që të gjitha këto rrethana më kanë të çojnë vetë në një farë mënyrë, se jemi edhe pak pragmatist, në, jo vetëm teorik. Natyrisht do ishte ideale ta gërshetoja edhe çik më shumë edhe teatri, por doja lëm kohës, do me thënë, kam mende projekte, kam mende për të dhënë, si gjithë artistët, gjithmonë njeriu ka rezerva, ka gjëra të reja për të sjell. Do të pëlqente që të luaje përsëri edhe teatrin, me kismet zot, besoj se po, por ajo të shkëput natyrisht e bashk nuk i bën dot që të gjitha, se dy s'bësh. Falem për disa periuda, ndërkohë mund se mos ftohet edhe kafja, mund ta bësh gati ta pish kohë pas kohë. Po. Dua të flas pak për angazhimet tua atë momentit, veç më tregove që ka pak kohë që ke publikue edhe klipin e fundit, por sigurisht kjo vera është e shpërqendruar sa aktesa, andej në lëvizje tërkohen, keni këto gazmendet familjare ku njerëzit ju trasin për të bërë pjesë e familjes së tyre, po them kështu, po edhe mbrëmjet që keni, në qka jeni momentet? Vera është ngarkuar me aktivitetet private që janë këto, aktivitet familjare, janë koncertet e verës në gjithë të themu bregdetin e Shqipërisë për mua, plus koncertet e maratonës së këngës, aktiviteti i televizionit Klan, gjithashtu janë në gjitha qytetet nga Shqipëria, nga Veriu në Jug. Kështu që automatikisht je non-stop e ngarkuar. Njëra atje, ka që janë edhe ditët, duhet e pako për të fjetur. Po për pushimet verës? Po, pushimet e verës nuk ka asnjë lloj mundësie, zero mundësi, për shkak të aktivitetit, dhe nuk mund të pushoj kur punoj. Shpresoj që në shtator kam një plan gjusë në 2 shtatorit, ose në fillim në tetorit. Atere, me zakonisht i bëjtë. Pushimet ku i bëjtë? Po, herë jashtë, në Vlorë po se po. Në, përse e përket Shqipërisë, deri më tani në Vlorë i kam bërë, do me thënë. Në Vlorë dhe në Bregdet, më thënë, nga Vlora dhe në Saranë. Më pëlqen gjithë Shqipëria, se ka shumë vende të bukura. Dhe unë kam njohur këtë pjesë më shumë gjatë kohës tani si këngëtare, nga aktivitetet, se po nuk të çoj puna, nuk është se shëtit dhe gjithmonë njeriu të shkojë për qefa ndaj andaj. Ju e dini këtë. Vetë Kosova më ka pëlqyer shumë, kam qenë disa herë. Kemi vende shumë të bukura, kemi njerëz shumë të bukur, po kemi një temperament shumë të nxituar. E kemi këto, jemi gjak në zetë shtu në sekundë të parë. Mirë, po më tregoj edhe për këto pjesën që nuk ka mundësima për pushime, dhe po e përmendën një pjesë bisetës edhe bashortin. Për krahës të muzikës, të këtyre lëvizjeve? Më ndihmon shumë. E di bol mirë anën e sakrificës të kësaj pune, më ndihmon atje ku mundet, bën më të mirën e tij të mundshme, e do artin, është në një farë mënyrë është edhe artist sepse është arkitekt. Me thënë fatmirësisht më ka bekuar Zoti në këtë pikë, të paktë për këtë drejtim, sepse kjo pjesë e jonë artistëve për të kuptuar nga bashorti, jo çdo njeri mund ta kuptoj, po për mua në rast se do ta kuptonte, nuk edhe do ishte bashorti im, domethënë, se nuk bëhen të dyja bashkë, është mund të sakrifikosh andej të lodhesh, të lodhesh edhe këtej. Një kam, po lodhesh në një. Kështu që në këtë drejtim, po ashtu si më kupton ai mua, e kuptoj edhe unë atë. Me gjithë këto angazhime, aty këtu ju bie kohë që të shihni edhe projekte të reja, apo të ndiqni këngëtar të ri, qoftë prej Kosovës, qoftë prej Shqipërisë, që emra të rinj që po dalin artistë me këngë të reja. Të ka rënë vesh ndonjë këngë këtu prej këngëtarëve tanë shqiptar të rinj që e pëlqen edhe po e dëgjon kohë pas kohë? Unë mund të flas për këngët e mia, me të drejtë, se për këngët e tjerë do të flasin ata vetë. Nuk është se i ketë dëgjuar. Ne ideja është që sukseset e artistëve të rinj ose të vjetër, të merituara, unë edhe mos ta kem qef një këngëtar ose këngëtare, mua ku më pëlqen kënga mua mbet zemramal, e përgëzoj dhe nuk e kam, domethënë, gjithçka, çdo krijim i ri, çdo sukses mua më bëhet shumë qefi. Qoftë i ri këngëtari, qoftë jo i ri, nuk ka lidhje fare me atë. Por tani nuk do të veçoja në një gjë toja për këtë këngë, për atë këngë, se çrëndësi ka, domethënë, në përgjithësi mua më pëlqejnë shumë sukseset.
prezentare shqiptarë që kanë arritur në tregun shqiptar, por edhe në atë botëror. Edhe kemi shumë, s'ka nevojë të më i njohim, i dim shumë mirë, jemi krenarë për ata, jemi krenarë edhe për këta që janë në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në Maqedoni që përçojnë artin tonë, domethënë për gjithçka unë më vjen mirë. Mua më vjen mirë madje edhe kur nuk janë këngëtar, jo mirë, po hajtë më them, kur si janë këngëtar të talentuar, po për shkak të bukurisë, asaj të kësaj, dalin treg, bëjnë, hajtë më them, s'ka gjë, kush nuk e do të bukurën, është më pak i talentuar nga zëri ose e talentuar, po është më i bukur, okay, good, bëhet një gjë interesante, ka vend për të gjithë, domethënë. Ka vend, të mendim ban Maja, në rregull. Seleksionon vet. Këngëtarët kryej vetë publikun e vetë, atë që ka më shumë cilësi ose jo, atë që do të shofi apo atë që do të dëgjoj. Unë faleminderit Zotit, më ka parë Zoti edhe me zë dhe me pamje, kështu që. Kështu që kur bëhen dyat, prandaj nuk e ke problem. Fare, jo, nuk ka pasur komplikë. Ndoshta. Okej, okay, meqense po po flasim për këtë të jashtëmën, bukurinë e jashtme, çka për çka komplimentohesh më së tepërmi? Për nga bukuria. Po, sytë zakonisht më thonë. Dhe ato isha, këtë ashtë më thonë. Me gjitha të mua, unë, fatë misisht me komplimenta shumë të mira nga gjithë. Para pak ditë, para dje, mi për dhe isha në Radio Eurostar në një. Edhe mirja telefonata të njëzë. Dhe për posë ato që dërgojnë në rritet sociale, po them për këtoj që janë direkt shtu. Dhe më pëlqenë shumë komplimenta të njëzëve kur ato janë, kur ato thonë të vërtetën, se sa të dua, sa e bukurie, sa bukur, edhe thuhet në përgjithësi. Po kur thonë veçoritë të tua, të me thënë, për këtë, për atë që ti i di që i ke, natyrisht ndihesh mirë, edhe ti aty e kupton që publiku jot është special. Çdo njeri ka publik special, po bëhet çik diferenca, kush ka më shumë mendje, më shumë shije, më shumë. Tani kështu është edhe gishtat e dorës janë njësoj. Edhe për këtë gjë, unë prap ndihem mirë sepse e di për çfarë më vlerësojnë, domethënë. Dhe komplimentet më nda që më bëjnë për vokali edhe për anë potenciale dhe energji pozitive që kam në skenë dhe në kjo që unë nuk i thonë kotë njëzë, nuk kanë në njëzë, s'kanë për përkushime mua. Edhe njeri ju e di nëse e ka ose se ka. Dhe kur të vinë komplimentat më thoshe dikush që ua, që nge 2 metra, sa elegante, thosha, hajde, hajde, mi s'ka gjë. Po, kur ti i di që të sa gjëra i ke dhe ti thonë njëzë, ajo, është amam, është vlerë. Mirë, unë do doja që në fund të kësaj të bisede, ne ta transmetojmë edhe një këngë me videoklip të ndëm, po përzedhja do tjetë e jotja, do tjetë e fundi, do tjetë para 2 vitesh, para dhe ti do e zedhësh të cilën. Se di, tani se unë jam se janë në me shumë fëmi, të gjitha me pëlqenjë, po ndoshta do përzini në, ose motrat, ose këtë të fundit ti nga dalë. Njërë nga, ose djalë shqiptarë, se është një këshu me, edhe me, është një përzirje qoftë në muzikalitet, qoftë në tekst, e të gjithë trevave shqiptarët. Po e lem djalin shqiptarë. Okej, okay, djalë shqiptarë. Du të falendoj shumë për kohën, dhe shpesoj që e herën ashme të të kemë në studion. Me shumë kënajsi, në të vërtet, unë është në televizionin të Kosovës është herë e parë që kam një intervistë. Të mos jetë e fundit, të presë. Jo, pse lu me të fundit. Të presë në Kosovë. Me kënaqësi, faleminderit dhe juve. Atëherë, po e përmbyllim me djalin shqiptar të Majës. O, e di bërë, dini bërë, dini